Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Ky takim do të nisë me fjalën e Zotit Vinimas, I cili do të prezantojë projektin arkitektonik të rjedhimit të piramidës. Thank you very much for showing today të Tiranës, jo vetëm, por edhe të Shqipërisë dhe në qoftë se most of you know these images. Theni kokën nga e shkuara, të gjithë njihni këto pamje, një pamje shumë dalluese të vendit tuaj. Pra, ju I përjetuat, ju e patë të ndërtohej, më pëlqen kjo pamja me këtë lloj pastërtie që ishte aty dhe filluat initially inside and then later because of the decay of the project started to walk on top of it. Situash prishjes së objektit filluat të ngjiteshit me të. Në fakt nuk është gjithmonë se ka qenë sigurt. Sidomos ka pasur raste që njerëzit edhe rëshqisnin dhe rrezoheshin. Sa njerëz e bënin edhe për sport. Natyrisht edhe cilësia e strukturës u prish, ndërkohë që hekuri po ndryshket, xhami nuk është I mirëmbajtur, tullat ranë e në fakt, menduam, ullët e menduat në një moment, qëfar të të bënin? Dhe ishte e mençur që nuk e hoqët qata, edhe pse kohët të caktuara mes emocioneve është menduar. Menduat që ta te kalonit këtë e ta kthenit në diçka për brezin e ardhshëm. Është koha tani më që të kemi, të krijojmë të hapësirë për brezin e ardhshëm, jo vetëm ta pajisim ndërtesën për këtë, por edhe për ta programuar, siç do të flasim disa prej nesh, këtu për përdorim të plot. Nuk është vetëm ndërtesa në vetvete, por edhe parku që ju e dini që në të kaluarën nuk ndoshta lejoheshit të juleshit në parë, ndoshta duhet të riparohet pjesa e kalimit, por gjithashtu nga ana tjetër të ruhet pjesa e gjelbër për të parë si një lloj strehe, për të parë në mënyrë ekologjike. Cili është koncepti që do donim të ndanim me ju? Është logjik dhe është I nevojshëm në mënyrë që të ndanim dahet me persona të tjerë. Na pëlqejnë pllakat siç janë, duam t'i ruajmë aty ku nuk janë, pra do t'i riparojmë dhe do të shtojmë material. Cili është programi, cila është ambicia? Ambicia është që kemi një katë poshtë situash ku nuk mund të shkojmë dot vetëm rreth saktuara. Pra ideja është që ta hapim piramidën për të gjithë në mënyrë që të ecet përmes saj. Pra ndoshta duke hequr xhamin dhe duke përmirësuar strukturën e betonit, kjo mund të bëhet piramidë e hapur. Një tjetër ambicie e dyta që mund t'ju tregojmë është që ka një akses shumë të kufizuar në pjesën e çatis. Pra për ata që janë më të vjetër këtu është e vështirë që të shkohet atje sipër dhe për disa fëmijë mbrëmjeve është e vështirë që të rrëshasin për këtë. Pra ideja është se si ta përdorim, si ta riparojmë, ndoshta të sigurojmë që gjithkusht ket akses aty. Kjo do të jetë e jashtëzakonshme, do t'ju tregoj në fakt
Atë çfarë mund të bëjmë për të ndënjur të gjithë në majtë piramidës. Ka një dalim shumë të qartë midis parkut dhe ndërtesës. Ambicia është që ky park të penetrojë, të depërtojë në ndërtesë duke e hapur atë, duke pasur të njëjtë materiale brenda dhe jashtë, duke pasur stola e ndoshta elemente programore, kafe, bare jashtë. Pra mund të përdoret në të dyja mënyra. Dhe ambicia e fundit që do të ndani me ju, sepse mendojmë që është shumë e rëndësishme, është vetë programi. Ndërtesa, në fakt, ka luftuar hera herës me idenë se cili do të jetë programi që do të zhvillohet aty. Dhe me nismën e re, duam që të ofrojmë një hapësirë për të rinj gjithashtu, të cilët mund të rinë bashkë me njerëz që where you can where it's inhabited as such. Bëjnë pra gjëra në mjedise, ku ka, si thua, punishte, ku ka klasa, ku ka ekspozita, dhe gjithashtu edhe hapësira ku mund të pish një kafe, pra të ketë njerëz të cilët do të jetë trajnuar, si edhe njerëz që do të rriten me këtë institucion. Pra kjo do të jetë pjesë e tij, nuk është se do ta pushtojë në një farë mënyrë, si thua, është një bashkëpunim midis institucioneve të shtetit dhe tumës për ta bërë këtë bashkëpunim të funksionojë. Këto janë katër ambicie që ne do të përpiqemi të ndajmë me ju. Ky është një program që do ta bëj të mundur, pra kjo do të funksionojë duke përfshirë punishte, vende trajnimi, apo mjedise ku njerëzit mund të mblidhen, apo edhe mjedise për të ekspozuar. Pra nuk është ideja që ta bëjmë, si të thuash, një hapësirë të madhe, por të ndarë në pjesë të vogla, ku mund të jetë. Pra më imagjinojeni se një fshat të vogël që është pjesë e parkut dhe piramidës brenda dhe jashtë. Do t'i kthejmë kësaj për pak minuta. Pra ky është programi, është pjesa e Tumos, e shkollës, që në fakt ka shembuj në Paris dhe në Erevan, dhe në fakt për këtë do të flisni pak më vonë. Aty njerëzit pas shkollë mund të shkojnë, të trajnohen për teknologjinë dhe gjithashtu për të futur të gjithë në këtë botë teknologjike, për të diskutuar, për të qenë si thua kritik, për të përpasur njohuri për inteligjencën artificiale që është pjesë e shoqërisë sonë. Këto janë programet që shkolla ka nevojë për fëmijët që të mbiden bashkë dhe që natyrisht do të jenë shumë të sigurt brenda, por do të jetë shumë e hapur transparente për të marrë pjesë në këto evente publike. Kënë se pamje se si mund të jenë klasat apo salat e mbledhjeve, gjithashtu dhe hapësirat e bibliotekave të cilat e lehtësojnë këto ngjarje, por gjithashtu edhe elemente të ekspozimit, pra pjesë ku mësuesit mund të ndihmojnë, si thua, për pjesën e zhvillimit dhe arsimimit. Është e rëndësishme të kuptohet historia apo historiku hap pas hapi. Çfarë do të bëjmë për javët në vijim, muajt në vijim, për të pasur një lloj hapjeje të butë, si të thuash, të piramidës, të butë sepse shkon hap pas hapi. Kjo është ajo çfarë kemi tani. Duket më e bukur se sa që është aktualisht në këtë skicë. Pra, elementi i hekurit, aty në mes që shihni, ajo çfarë kemi filluar dhe bëjmë është të pastrojmë. Ky është momenti i parë që për cilë ndoshta duhen të muaj, për të hequr gjitha dhe gjora për cilat nuk kemi nevojë. Dhe aty pastaj, e ndjen, ke atë ndjesin, e atmosferës që tërhesh njerëzit. Hapi tjetër është shumë i rëndësishëm. Duam që të ndërtojmë pjesën e sipërme për të bërë shkallë, ndoshta betoni, për të shkuar nga poshtë lartë. Jemi përpjekur, e kemi bërë një gjë të tillë në New York tani, por kjo është më e bukur, sepse mund të shkosh sipër, do të festoni, në një moment arrini majën, në atë moment ju jeni heroj me yjet në qiell dhe ju jeni vetë një yll aty. Më pas, do të bëjmë një ndërlidhje midis shkallëve për të bërë një, si thuash, rrugin për të ecur. Dhe kjo ndihmon në fakt për shumë arsye. Which might be the case. Then which would be lovely also.
mund të bëhet, pra në qofë se bëhet populore, do t'ishte mjaft mirë, mjaft të bukur, atëherë duhet të siguroj, duhet jetë e sigurt, dhe kjo është arsyeja pse ne e kemi skicuar kështu, që do të thotë pjesë të shkallarëve me pjesët midis, pra bëhet në një farë mënyre një pjesë parku. Ajo çfarë duam të bëjmë më pas është ta lidhim me pejzazhin, të mbjellim më shumë pemë në park, ashtu siç janë pemët përreth në sheshin Skënderbej, pra një lloj fylli i vogël ku të bëjmë hapësira për piknik për të rinjtë për më të vjetrit. Gjithashtu të kemi elemente si bar kafet aty që mund të jenë të pranishme dhe që naturisht mund të kenë hyrje edhe në piramidë siç ka qenë. We add, and this is a very specific point, we want to kjo është një pikë shumë specifike. Duam të jemi një të kemi një piramidë të hapur, po e jemi të vetëdijshëm që në pikat e caktuara gjatë vitit era mund të jetë shumë e fortë, duhet mbyllur, mund të ketë shira. Pra çfarë do të bëjmë? Është ajo çfarë quajmë super dyert e garazhit, do të jenë dyert xhami. Janë të tilla dhe janë krejt të hapura dhe shiu nuk mund të futet. Mund të mbyllen përgjysmë dhe të siguroj ventilim ajrim dhe në momentet caktuara mund të mbyllim edhe më tepër. Kjo nuk është pjesë e lehtë e projektit, por do të jetë shumë e bukur. Do të jetë, si thua, e hapur, një piramidë e hapur, të cilën mund ta lidhim. Pjesa e fundit. But then you see the overview. And here in blue, the color still can be determined, to be honest, are these kind of inhabitations, these places where the workshops take place, where you can have a coffee, where there's a library, where there's a viewing platform, and they are scattered around. They bring you in platform, from the boulevard to the center of that area. They bring you in from the northern part to this area. They bring you over the pyramid and they bring you into the pyramid. You see them përgjatë gjithë piramides dhe brenda piramides. Dhe janë struktura të lehta, të cilat mund të lëvizim. Së pari përmirësojmë piramidën dhe më pas bëjmë këtë program shtesë ekstra që do të lehtësoj tumën, siç tham, dhe të tjera objekte publike që do të jenë aty. Këtu mund të shihni disa pamje. Këtu do të rindërtojmë në platformat, pavionet që janë aty, mund të shkoni në krye. Të shihni si thua shyhet, mund të hyni si thua nëpërmjet këtyre elementeve që lecojmë. Kjo është një pamje si thua skanuese e piramidës që ju tregon se mund të hyni nga çdo anë, nga majta, gjata, nga poshtë, midis strukturave, midis programeve që ekzistojnë aty. Pra është shumë e rëndësishme për të pasur këtë përdorim në nivelet më të ulët, në nivel më të ulët dhe më të lartë. Këto institucione mund të jenë aty dhe kjo është një pamje. Kur ecën drejt saj, keni shkallët e përmirësuara dhe mund të ecni më tej. Shihni përreth, vini re transparencën e ndërtesës, shihni shkallët e reja që të qojnë në krye, pra ku mund të hipni më sipër, shihin dhe pjesët hapse, pra shihni që ka mjaft shkallë ku mund të hipni. Janë këto, si të thuash, ura midis që i lidhin me njëra tjetrën dhe kështu në këtë lloj mënyre mund të hipni sipër dhe të shijoni pamjen që ajo ju jep mbi qytetin, mbi parkun. Shkojmë më tej. Këtu do të shihni që në ndërtes ndodhë të qka, pra të gjitha elementet janë ato që zhvillohen dhe jashtë, mund të hipni në shkallë, këto janë ato dyert për cilat fola, mund të imaginoni, të përfituroni që mund të shkoni, mund të ngjiteni dhe të pini kafe në atë hapësirë, dhe gjithashtu edhe pjesa se si zbritet të pjesa e poshtme ku kemi filluar. Shpresoj që
ju dash si thuash një pjesë përbërësish ku ju të bëni një strukturë, një objekt publik me gjëra që ju mund të ndryshoni nëpërmjet pramë kalimin e kohës. Tu janë pjesët e brendshme interiorit ku zhvillohen programet e Tumos. Gjithashtu disa pjesë duhet të mbrohen, të tjera mund të jenë më të hapura, të cilat të qojnë drejt piramides në mënyrën se si u shpjegova. Shpresoj fort që kjo t'ju ketë dhënë një tablo të qartë, e pres me padurim pyetjet tuaja. Ftoj zotin Michael Granov, kryetarin e bordit të ADF-s, për fjalën e tij. So welcome everybody and it's a pleasure for me to be here. Është kënaqësi për mua që gjendem këtu në emër të Fondacionit Amerikano-Shqiptar për Shkëllim. Do të doja ta nisja sot duke menduar për arkitekturën në mënyrë ndryshe, jo arkitekturën e ndërtesës, por arkitekturën e një vendi. E në qoftë se doni të mendoni, të përfyturoni se si do të duket Shqipëria pas 10 vjetësh, atëherë do të duhet të përfyturoni arsimimin e fëmijëve dhe aftësinë e tyre për të konkuruar e lulëzuar në botën e sotme dhe në botën që do të vijë. Ne jemi shumë të përqendruar tek mënyra se si duhet të duket kjo arkitekturë. Ka pasur një artikull kohët e fundit në New York Times, ku dikush shkruante që dy nga aftësitë e së ardhmes, dy kodet që të rinjtë tanë do të kenë nevojë të kenë në botën që po vjen, janë kodet kompjuterike, pra duhet kuptojnë kodet kompjuterike dhe kodet kushtetuese për të qenë qytetar efektiv. Në fakt, nuk do të ketë asnjë vend pune që nuk do të ketë nevojë për arsimim e formim teknologjik, dhe nga ana tjetër ne e dimë që në qoftë se të rinjtë tanë do të duhet të jenë qytetar efektiv, duhet të kuptojnë kushtetutën dhe gjithçka ndodh lidhur me të. Një nga themelet se si funksionojmë është jo të shpikim rrotën nga e para, por të kërkojmë në botë për modele ekzistuese që kanë vërtetuar se funksionojnë, ti marim ato modele e ti përshtatim për mjedisin në Shqipëri. Kësisoj, kemi kaluar kohë, kemi kërkuar në për botë për të parë se cilat janë ato modele efektive të cilat ofrojnë module mësim dhënjeje për fëmijët që ata të mësojnë këtë kodifikim, pjesën e teknologjisë. Ironikisht, për ironi pra, nuk e gjetëm modelin e më të mirë në Silicon Valley, jo në Silicon Strasa, por në Armeni. Në del që ka një program atje, Tumo, në Armeni, që ka qenë tejet i sukseshëm në ofrimin e këtiloj trajnimi e mësim dhënjeje në një vend i cili është më pak i zhvilluar i varë përse Shqipëria. Kësisoj, kaluam kohë në Armeni, kryuam një partneritet me ta për të qenë gjendje që ta sjellim programin tu e ta përshtatim në Shqipëri dhe jo vetëm për ta sjellë këtu, por gjithashtu edhe të punojmë së bashku për ekzekutimin e tij për të siguruar që zbatimi është i suksesshëm dhe bën atë çfarë ne duam. Të gjithë e dimë që në këto projekte, edhe pse ka qëllime mjaft të mira, ka mangësi në zbatim, në ekzekutim. Dhe në fund, nuk do të maten qëllimet që kemi, por aftësit për të ekzekutuar. Kur mendojmë për ekzekutimin, në një mjedis të tjilë, mësimi tjetër që nëzjerim, mësimi tjetër që fondacioni, nëzjerë, kanë nëzjerë është që është më vështirë që gjërat bëhen të vetën, ku gjërat bëhen së bashku, për gjërat të cilat asë një prej elementeve individuales nuk të përdojt të vetëm. Pra, kemi kuptuar që në mënyrë që të përmbushim ato qëllime që kemi, që janë mjaft të mëdha, për të shtyrë gjërat për të bënë lëvizje në një mënyrë jo më shumë evolutive se sa revolucionare, është krijojmë partneritete e përjedoj në
institutionally at the local government level, but I have to tell you honestly, these are human institutions, and so institucione the way that we've mënyra se si ne kemi pasur mundësi të krijojmë këto projekte kaq të suksesshme ka qenë për shkak se kemi krijuar partneritete me individ në këtë rast me kryeministrin dhe me kryetarin e bashkisë. Në fakt, nuk është hera e parë që kemi bërë këtë gjë, e kemi bërë edhe në të kaluarën dhe kemi një ide se çfarë mund të sjellë gjithë secili këtu në këtë gjë dhe se si mund bashkëpunojmë së bashku. Dim se çfarë duhet bërë në një shkallë më të gjerë për të pasur mundësi për të bërë ndryshime revolucionare për të ndihmuar njerëzit që të arrijnë objektivat e tyre, atë përmbushin ëndrat e tyre, aspiratat e tyre. Në një farë mënyrë kjo më çon tek arkitektura sërish. The opportunity that we had was obviously we would have created this shansi që patëm edhe pse do ta krijonim këtë program sepse ne would have done it anyway. Është shumë e rëndësishme ta kishim bërë kudo, ta kishim bërë në një ndërtesë tjetër. Sepse është kaq e rëndësishme, por këtu kishim këtë mundësi unike për të vendosur në një vend që ka qenë simboli së shkuarës, e një shkuare jo ka ishtë mirë, e për të pasur mundësi e krijimit të një simboli të asaj çfarë Shqipëria mund të jetë e duhet të jetë. Në të shkuarën ishte një monument i një individi të vetëm. E duam që këtë ta kthejmë në një monument jo vetëm të të gjithë shqiptarëve, por të brezit të ardhshëm. Kësaj mendoj që është një mundësi unike për ne për të kombinuar atë çfarë ne bëjmë zakonisht, që është të mendojmë për aspektet programore. E t'i vendosim në këtë vend të veçantë. Ndërkohë që lexoja dëgjoja arkitektin, vizionin, ëndrën se si e kishte konceptuar, po mendoja se si e kemi këtë rast kaq të veçantë për t'i marrë këto dy ëndra e për t'i bërë bashkë. Nuk do të jetë lehtë për t'u bërë, siç mund ta shihni vetë ndërtesa. Nuk është kaq e lehtë për t'u bërë, arkitekti ua tregoi dhe e njëjta gjë vjen edhe për vetë programin. Por mendoj se kemi bërë bashkë një ekip që do ta bëjë këtë dhe jam i bindur që kur të takohemi së bashku muajt në vijim, do të jemi në gjendje që t'u ofrojmë diçka shqiptarëve që do jetë mirëfilli revolucionare e që do të ndihmoj vërtet brezin e ri të shqiptarëve, jo vetëm për të përmbushur aspiratat e tyre, por edhe për të konkuruar në botë, për të konkuruar suksesshëm, e jo vetëm ndoshta për të konkuruar në botë, por edhe për të marrë një pozicion udhëheqës. Ndoshta në të ardhmen, njerëzit do të shohin atë çfarë ne kemi mundur të bëjmë në Shqipëri, ta bëjnë komunitetin e tyre. Ndoshta për një 2 vjet, njerëzit e Silicon Valley do vinë ta shohin këtë projekt si shembull i asaj çfarë mund të bëhet. Kështu që mendojmë se plani që kemi, ajo ëndër që kemi, kjo është arsyeja pse të gjithë jemi kaq entuziastë për aspektet e kësaj pune që do të bëjmë së bashku. Faleminderit. Kam nderin të ftoj kryetaren e bashkisë së Tiranës, zotin Erion Veliaj. Mirë, mirëmëngjes gjithëve. Nuk e di ajo ju ka zënë syri, po a mund të më thotë dikush kush ka qenë njeriu që ka qenë trending në të gjitha rrjetet sociale këtë javën e fundit? Nuk e dini? Ua them unë. Quhet Katie Bauman. Katie Bauman është i gocë 28 vjeç, 28 për 29, edhe u bë famshme si vajza e parë e cila arriti të prodhonte një foto për gjithë botën për atë që është vrima e zezë e universit, diçka e treguar që në kohën e Einsteinit. Koncepti i vrimës zezë, pra i asaj dukurie dhe atij fenomeni që mblidhte gjithë energjinë e universit. E ju do thoni, po pse është Katie e rëndësishme? Spari është rëndësishme se Katie është as nobeliste, nuk është as e madhe në moshë, nuk është as një profesoresh e thinjur katedrave, është një vajzë e re. Katie Bauman, për lexuar historinë e saj, lindur dhe rritur në West Lafayette të Indianës. Pra as në Silicon Valley, as në New York, as aty ku është parja madhe, leku madh, teknologjia. Nëse do gjeja një përshkrim shqiptar për West Lafayette, do të ishte një gocë e lindur në Prenjas, ose në Librazhd, ose në Lushnjë, ose në Koplik, pra një qytet me më pak se 40,000 banor. Ajo që bënte diferencën për Katin e vogël në West Lafayette, është se ke puna e babit, që ishte Purdue University,
kishte një laborator që I linte kalamajt të veshdit, gjimnazistë dhe të shkollave nëndjeçare, që të futeshin dhe të mësonin kodim. Edhe sigurisht sot ajo është një profesoreshë madhe MIT-s, tani po kalon në Caltech, po përpara ishte vetëm një gjimnaziste në Librazhdin e Amerikës apo në Koplikun e Amerikës, që thjesht kishte akses ndryshe nga shumë të tjerë që bënin rutinën e tyre studimore në gjimnazën nëndjeçare për të koduar. Dhe arriti që të prodhonte me gjithë fantazinë e saj të gjimnazit dhe të universitetit një algoritëm I cili mund të mbledh nga 8 teleskop imazheri për diçka ose për një fenomen që ndodh miliarda dhe miliarda dhe miliarda kilometra dhe vite dritë larg. Tani ju më thoni çun Katie te kjo punë. Unë besoj që sot jemi këtu për të ndruar për një Katie shqiptar. Edhe si prindëri apo edhe kushdo tjetër është duke vrarë mendjen ne çfarë reputacioni do kemi si vend. Do jemi gjithmonë centralistët e botës në call center, edhe pse ajo është një punë shumë e nderuar, do jemi gjithmonë fasonët e botës për të bërë këpucët dhe t-shirtat, edhe pse është shumë punë e nderuar, sidomos për ato aftësi elementare që kemi, apo ne mund të fillojmë sot një ëndër, se si një gocë, një Katie ose një Zana ose një Mira që rritet në Tiranë dhe pastaj eventualisht nga qytetet e tjera të Shqipërisë, të mund të ketë fillimet e veta në këtë hapësirë. Edhe nëse fillojmë vizatojmë këtë ëndër, atëherë mund të arrijmë këtë projekti. Nëse për ne kjo është thjesht puna tjetër e infrastrukturës, pastaj nuk kemi kuptuar asgjë. Edhe dikush mund të jetë cinik, ky është një vend ku cinizmi dhe skepticizmi është sport kombëtar. Megjithatë, a nuk ishim kështu para 10 vjetësh, kur Edi filloi të vizatonte një ëndër dhe tha, "Shiko, ne mund të bëjmë këtë sheshin, I cili në vend që të jetë epiqendra në atë kohë e bursit të Enverit, pastaj të trofeut të radhës të kazino kapitalizmit që ishte makina, mund të jetë epiqendra një njeriu thjesht, a mund të zvendçojmë ne rotondën më të madhe në Ballkan me 120.000 makina në ditë, në hapësirën më të madhe me 120.000 njerëz në ditë? Dhe a mund të përgjigjemi në pyetjes për çfarë bëjmë në qytetet? Për këto mbrokllat dhe për këto rraqet apo I bëjmë për njerëzit?" Edhe në fakt atëherë duke si një utopi, po kur ishim në Barcelonë, edhe na dridheshin gjunjët teksa merrnim çmimin e sheshit më të bukur në Europë për 2018-ën, kuptuam se si një ëndër kthehet në një projekt dhe pastaj një projekt kthehet në një realitet, po duhet filloj tani. Edhe unë besoj që kemi mjaftueshëm sot përvoja, sidomos tani që është bërë bashk gjithë ky komunitet me kryeministrin, me ADF-n, Majku, Martini, Sandri, me Vinin, Gentin dhe gjithë komunitetin e arkitektëve, unë besoj që kemi të gjithë përbërësit për një tjetër histori suksesi. Mbaj mend kur pazarin e ri e bëm 7 muaj, vërtet morëm një vit ta konceptonim, po mbaroi për 7 muaj. Sheshi mori 10 vjet konceptohej, po mbaroi për më pak se një vit. Dhe unë besoj që kur ne shqiptarët bashkëpunojmë, nuk I vëmë stërkëmsha njëri tjetrit, ne mund të bëjmë mrekulli. Dhe unë jam I bindur që piramida jo vetëm nga ana arkitekturore do të jetë një tjetër mrekulli e një muzeu shëtitës, siç po kthehet sot Tirana, po do jetë ndoshta epiqendra më kreative për ketin e arqëm shqiptar dhe për gjithë ata që do duan të marrin këtë shkollim alternativ. Ne kemi bërë pak akupunktur rreth piramidës. Mjafton të shikoni cepin që është afër ETC-s, ku ne kemi bërë vetëm një kënd vogël lodrash për të parë se si mbushet me jetë e gjithë ajo hapësirë. Ndaj edhe unë besoj që sot krijojmë një ekosistem ku jo vetëm kurset që do të ofrohen brenda piramidës do të jenë një mësim alternativ për gjuhët e reja, për kodim, për mekatronik, për robotik, për realitete virtuale, për realitete të augmentuara, kur mendoj që kur unë u përfshiva në politikë për herë të parë në vitin 2009, s'kishte dalë Instagrami. Që tani po filloj të ndihem I lodhur në mosh. Dhe kur shikojmë se sa shpejt lëviz teknologjia, kuptojmë se sa mbrapa jemi dhe sa kohë duhet kapim. Ndërkohë, për sa I përket kalendarit të punimeve, ne në 2 muaj të ardhshëm do të finalizojmë detajet dhe skicat finale, do të fillojmë në qershor fillimisht me pastrimin edhe le themi heqjen e gjithë objekteve të tërë për ta, ndarjeve, barrierave, mureve, xhamave, skeleteve metalik që sot janë pengesë dhe pastaj, ashtu siç kemi një eksperiencë shumë të mirë me ADF-n, mbajmë mend pazarin e ri që gjithashtu mori çmimin Emerging Europe si hapësira më e bukur e transformuar në vitin 2018 nga Bergji në Londër, për të përdorur një fjalë shqip ne bëhemi çepaze. Pra, mblidhemi çdo javë dhe përveç supervizorit formal që ka projekti, ne të gjithë kthehemi në skuadër supervizorësh ku nuk lëm të marrë frymë një moment kontraktori ose ata që janë duke punuar për t'u siguruar që e kapim në afat. Kemi një
sebeb ose një arsye fantastike për vitin tjetër, kryeministri dhe qeveria shqiptare do të mikpresin samitin digital të Ballkanit dhe sa mirë do të ishte që ky soft opening për cilën folëm, të ishte le themi dera e parë që hapej për samitin digital, dhe pastaj gjithë kishim mundësi që ishim krenar për gjithë ketit e Shqipërisë që patën një shans shkonin arsimin më të mirë jo tradicional për kodimin edhe për teknologjinë e informacionit. Shumë faleminderit gjithëve, na qof funambar edhe me krah të lehta të gjithë atyre që do përfshihen për ditë për ta çuar deri në fund. Amberin të ftoj kryeministrin e Republikës së Shqipërisë zotin Edi Rama. Duhet këtë qënë besoj rrëth 15 vjetë më parë, kur unë i kam bërë një pytje vinit lidur me piramidën. Isha kryetari bashkisë dhe më mundon dhe shumë fakti që piramida, një ndërtes ikonike e një periude posaçme historike për vendin, po edhe një eksperiencë jete të posaçme për të gjithë ne, mbetej aty si një shprehje torturuese e pamundësisë për të ikur asaj që ajo përfaqësonte në kohën e kaluar dhe për të dhën asaj një jetë tre. Dhe u deshëm 15 vjetë që vini të japi përgjigje pyetjes, duke në fakt ja dalë të fitoj një sfid që nuk është gjithmonë e mundur. Sfidën e transformimit të një ikone arkitektonike të krijuar për një qëllim krejt tjetër, në një vlerë të shtuar për një kohë të re. Dhe faktikisht në slajdin e parë që i prezantoi, ishin të gjitha pamjet e asimetrisë mes të shkuarës dhe të ardhmes, duke pasur në qëndër të njëtën piramid. Dhe më vjen shumë mirë që më në fund, ja kemi dalë, që të zgjidhim një dilemë që na ka munduar prej tani më 30 vjetësh me këtë godinë. E dini shumë mirë që ka pasur një moment kur një qeveri më parë vendosi që ta shëmte piramidën. Ka pasur një debat publik dhe madje u krijua edhe një mas kritike çuditërisht në thonjza të rinjsh që shumë më pak lidhje kishin me kohën e shkuar, që në shkruan një peticion për të mos e shëmbur piramidën. Megjithatë, ruajtja e godinës nuk zgjidhi përfundimisht çështjen e funksionit të saj. Dhe besoj që sfida e fituar nga vini në këtë rast është spektakolare për faktin se këtij simboli të diktaturës dhe të pushtetit të një njeriu mbi të tjerët, i jep fuqinë e simbolit të pushtetit të çdo njeriu në një kohë të re. Dhe faktikisht nga një godinë e ndërtuar për të sjellë në rresht të gjithë njerëzit që të adhuronin
diktaturën dhe diktatorin, kthehet në një godinë që I sjell në tufa njerëzit për të celebruar lirinë, për të celebruar jetën dhe për të celebruar ngjitjen drejt qiellit të secilit. Duket në pamje të parë dhe është në fakt një zgjidhje arkitektonike, por në të njëjtën kohë është edhe një shprehje kuptimplot e lidhjes mes formës dhe përmbajtjes si rrallëherë, pasi brenda piramida do të ketë një program që zgjidh përfundimisht dilemën se çfarë do të bëj për të ardhmen kjo godinë, një program ku falë bashkëpunimit të ngusht me Fondin Shqiptar-Amerikan Fondacionin dhe falë bashkëpunimit me Vinin, ne do të japim mundësi më të rinjve që të lidhen në mënyrë të drejtë për drejtë dhe të strukturuar me botën e teknologjisë së re, pra do tjetë një piramide botës së re digitale, dhe ndërko, në gjithë lëvozhgën e saj, shkallët nga të katër anët, janë, si të thuash aty, për të dhënë të gjithëve një mundësi të re, të eksperiencës në qytet, të eksperiencës me një godinë, ngjitje dhe zbritje, por edhe në të njëjtën kohë duke në një farë mënyrë mishëruar pikërisht atë përpjekje drejt ngjitjes së majave të gjithë atyre që në fëmijëri apo në të rritë e tyre kanë ambicien për të pushtuar qiellin. Është një projekt ambicios dhe si rallë herë me Vinimasin, është një projekt që nuk është shumë I shtrenjtë. Dhe më vjen shumë mirë dhe për një fakt tjetër që pavarësisht se është ndër projektet, ndoshta tani nuk e di se çfarë, se nuk ja kam bërë llogarit, po ndoshta projekti më pak I shtrenjtë I ndërtuar nga Vini, jam I bindur që do të jetë në katalogun e tij një ndër projektet më të bukur ose më sakt më interesant. Për faktin se kombinon një arkeologji të të shkuarës, të një historie të dhimbshme të shkuarës, me gjithë kapacitetin për të ndruar lirish për të ardhmen. Dhe nga mirëpamja e zgjidhjes, është absolutisht një zgjidhje që vini e tha pak me shaka, ne themi shakaja është gjysma e vërtetës, po në këtë rast besoj që është plotësisht e vërtetë, që e bën Tiranën në këtë rast, e bën piramidën shumë më atraktive se sa godina me shkallët në New York. Right? Po. Nga ana tjetër, unë besoj se miku im I shtrenjtë dhe një nga shqiptarët më të mirë që kam njohur, Michael Granoffi, thot vërtetën kur duket sikur egzageron që kjo godinë për shkak jo thjesht arkitekturës, por edhe të programit që do të përmbaj, mund të jetë në të ardhmen një pikë referimi jo vetëm në rajon, po dhe më gjërë. Një pikë referimi për se si një shoqëri dhe një vend I vogël si Shqipëria dhe një vend pa shumë fuqi materiale dhe financiare krahasuar me vendet më të zhvilluara si Shqipëria I drejtohet botës së re digjitale dhe se si ndërton një shembull që ka një impakt global për nga mënyra e afrimit të reja dhe të rinjve drejtë kësaj bote. Sigurisht duke përfituar nga modeli I mirënjohur dhe I suksesshëm I Tumos në Armeni dhe në Paris. Ne më rezulton që jemi vendi I tretë që e përqafojmë në model. Dhe sigurisht në këtë konfiguracion
nuk mund mungoi Lalieri, kuptohet. Dhe në botën e asaj që e quajmë wishful thinking, nuk mund mungoi ambicia e tij për ta bërë këtë godinë të gatshme për samitin e digitalizimit, samitin digital të vitit të ardhshëm. Për gjithë vendet që i përkasin formatit 16+1, që do të ishte edhe ky një moment fantastik, por në këtë pikë ja lë Lalierit përgjegjësinë që të mbaj fjalën, sepse nëse e mban, pra nëse është djalë e kemi bashkë, nëse është vajzë e mban ai. Edhe pse mua më pëlqen që nuk më pëlqen fort ky krahasim, pasi besoj që përgjithsisht vajzat janë më të mira se djemt dhe pa diskutim në Shqipëri gratë janë më të mira se burrat, nuk diskutoj. Kjo nuk diskutohet dhe në këtë pikë i gjithë ekipi ka konsensus. Edhe Michaeli është 100% dakord me mua që në Shqipëri gratë janë më të mira se burrat. Vini ma ka bërë si pytje, sepse e njef pak Shqipërinë në këtë aspekt, po më ka pytur ore, mos valli janë më të mira gratë se burrat në të vënd, dhe sigurisht më një kam thënë po, kjo nuk diskutohet. Kështu që duke falenderuar që të gjithë për këtë punë të bërë deri tani, sepse na jepet mundësia të zgjidhim e thash një dilemë shumë torturuese për vitet tëra, një varr i hapur në mes të Tiranës, një godinë me një bar të rënd historie dhe trashëgimie, por edhe me një potencial të jashtëzakonshëm për të rilindur, rilind fal këtij ekipi dhe nuk diskutohet edhe fal fuqisë së imagjinatës dhe dorës mjeshtrore të vinit që unë pretendoj se e kam karakterizuar më mirë se të gjithë ata që kanë shkruar për të, kritik të famshëm të arkitekturës, të zhvillimit urban, gazetar, ekspert, një rrobaqepës i pagabushëm ëndrash. Tani nuk na mbetet vetëm se të presim përfundimin e këtij projekti, i cili po sipas Lalierit nis në qershor dhe përfundon 12 muaj nga ky qershor. Kjo është këto janë fatet që ka dhënë kryetari i bashkisë. Shumë faleminderit gjithëve. Më vjen shumë mirë që këtu në kod ne shënojmë një tjetër moment të rëndësishëm të celebrimit të artit, të krijimtarisë dhe të fuqisë së njerëzve për të bërë gjëra të mëdha kur bëhen së bashku. Dhe në fund fare dua të kujtoj një shprehje që i atribuohet Walt Disneyt, nuk e di a është e atribuar apo është originale, por është një nga shprehjet që unë e përsëris vazhdimisht edhe në Këshillin e Ministrave, edhe në të gjithë diskutimet. Dallimin mes ëndrrës dhe realitetit e bën projekti. Dhe jemi këtu me projektin e duhur për ta bërë ëndrrën realitet. Shumë faleminderit.